Prej shtatëtorit, pas sulmit Hamasit ndaj Izraelit, duke vrarë 1400 civil dhe pas përgjigjes Izraelit në ripin e Gazës, ku deri tani kanë humbur jetën mbi 10.000 vet, këtu në Shtetet e Bashkuara është vënë re një shtim i ndjeshëm i gjuhës urrejtjes dhe incidenteve antisemitike. Sipas të dhënave paraprake të lidhjes anti-shpifje, një organizatë jo qeveritare hebreje, me selinë në New York, janë rritur gati me 400% incidentet antisemitike. Drejtori i FBI-s, Christopher Wray, tha javën e kaluar gjatë një seance dëgjimore në Senat se antisemitizmi po arrin nivele historike në Shtetet e Bashkuara. Një prej arsyeve, sipas tij, lidhet me faktin se komuniteti hebre ka qenë dhe është në shënjestër të terroristëve të gjithë spektrit, duke përfshirë ekstremistët e dhunshëm vendas si dhe organizata terroriste të huaja. Tensionet janë transferuar edhe në kampuset universitare, ku që prej fillimit konfliktit mes Izraelit dhe Hamasit ka patur një shtim të incidenteve antisemitike. Për të diskutuar mbi këtë çështje, kemi të ftuar zotin Akri Çipa, drejtori ekzekutiv i operacioneve të përditshme të Kongresit Hebre-Amerikan, një shoqatë që mbron interesat e këtij komuniteti, si brenda, ashtu edhe jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Çipa, cili është vlerësimi juaj mbi atë që po ndodh sot në Shtetet e Bashkuara? Përshëndetje. Po, në fakt, sikur se tha ju, është një shqetësim shumë i madh për komunitetin hebre për shkak se ngjarjet në linjën e mesme kanë rezonuar përtej saj dhe prekin në mënyrë të drejtpërdrejtë rritjen intensive të këtyre sentimenteve antisemite, sentimentet kundra komunitetit hebre në shkallë globale, sikur se theksoi e dërguara posaçme e Shtetit të Bashkuara zonja Deborah Lipstadt, por veçanërisht në Shtetet e Bashkuara ku sigurisht është dhe komuniteti i dytë më i madh hebre pas Izraelit. Është një fenomen i cili nuk është i ri, është i vjetër sa koha, por në fakt përgjatë këtij muaji të fundit që nga sulmi terroristi i 7-tetorit dhe përgjigja e Izraelit në Gaza, është transformuar në tre elemente kryesore, në radhë të parë në antisemitizmin online, në platformat e ndryshme, tashmë jo vetëm ato ekstremiste, të cilat përgjithsisht kanë qenë të njohura për këtë fenomen, Gab, Parler, BitChute, 4chan, 8chan, por edhe në platformat mainstream tashmë, në Twitter, në TikTok, në Instagram, ka një rritje eksponenciale të komenteve antisemite, të teorive të konspiracionit antisemite dhe të gjitha tyre fushatave dezinformimit që bazohen tek tropet mirëfillt antisemite. Ka një faktor të dytë dhe një shfaqje të dytë e cila është shumë shqetësuese që lidhet me kampuset universitare, ju e përmendët, është në fakt një rritje e incidenteve drejtpërdrejta që lidhet sa me grupet aktiviste në kampus, por edhe me fakultetin, anëtarët të cilëve shpeshherë të kalojnë në kritikën normale ndaj Izraelit ose ndaj politikave të Izraelit, dhe shpeshherë bien subjekt i sulmeve të drejtpërdrejta ndaj anëtarëve të kampusit dhe të trupit studentor të cilët janë me origjinë hebraike. Fenomeni i tretë dhe normalisht edhe më shqetësuesi është dhe sulmet e drejtpërdrejta në shkallë më të gjerë, ku kemi tashmë një rritje eksponenciale të këtyre sulmeve, e theksoi drejtuesi i Byros Federale të Hetimit, zoti Ray, por e theksoi edhe sekretari sigurisë së brendshme, sigurisë kombëtare zoti Mayorkas, janë një sër incidentesh të cilat janë të monitoruara nga forcat lisbatuese, por janë edhe një sër incidentesh dhe kërcënimesh të cilat monitorohen vazhdimisht edhe janë parandaluar për shkak se ka një gërshetim të ndjenjës antisemite nga faktorët lokal, por edhe një pëthirje të faktorëve të huaj, shpeshher të organizatave terroriste të huaja, si fjala vjen për teja Hamasit dhe Gjihadit Islamik edhe Al-Qaeda ose ISIS për shembull, të cilët kanë bërthirje për sulme ndaj komunitetit hebre. Zoti Çipa, sa e vështirë është të trajtohet një situatë e tillë në këto momente kur opinioni publik dëgjon shifrat për një numër të lartë të civilëve të vrarë në Gazë, e ku emocionet, dhimbja, rrezikojnë të përdoren nga grupe që gjithmonë kanë qenë të interesuara për ta shndruar atë në urrejtje ndaj komunitetit hebre? Është mjaft e vështirë për shkak se në fund të ditës bëhet fjalë për një problem që prek vetë fabrikën dhe kohezionin social të Shteteve të Bashkuara. Në fakt nuk është vetëm rritja e sulmeve ndaj hebrejve, sigurisht shumica e sulmeve janë ndaj hebrejve, por ka dhe rritje të islamofobisë, ka dhe rritje të sulmi ndaj minoriteteve të tjera, dhe të gjitha këto në fund të ditës janë një shqetësim i përgjithshëm, jo vetëm për komunitetet dhe minoritetet e ndryshme, por për popullsinë dhe shoqërinë më të gjerë amerikane.
Për sa i përket specifikisht sulmeve antisemite, sigurisht që janë të ndërlidhura në mënyrë drejt për drejt, por dhe jo vetëm me konfliktin në lindjet mesme, dhe për vetë natyrën e tyre mendoj se ka nevojë për një qasje më integrale nga administrata. Përgjithsisht deri tani mesazhimet kanë qenë pozitive, por sigurisht departamente ndryshëm, si fjala vjen departamenti i edukimit, ka më shumë mundësi për të reflektuar dhe për të adresuar disa çështje, si fjala vjen antisemitizmi në kampus. Nga ana tjetër, Kongresi është një element kyç, besoj se legjislativi ka ndërmarr hapa substancial deri më tani për treguar qoftë qëndrimin ndaj këtij fenomeni, qoftë edhe për të ndërmarr hapa proaktiv në mbrojtjen e anëtarëve të komunitetit hebre. Ka një legjislacion, një kërkesë të paktën nga administrata Biden për të rritur fondin e granteve për sigurinë për organizatat jo fitimprurëse, që prek jo vetëm organizatat dhe OIQ-të drejt për drejta, por edhe objektet e kultit, si ato të gjitha minoriteteve ndryshme, të cilat një kërkesë nga administrata Biden për të rritur fondin me 200 milion në mënyrë që të adresohen në mënyrë drejt për drejt shqetësimet e sigurisë dhe të sigurohet një mbrojtje dhe një parandalim i sulmeve dhe agresioneve të mundshme, të cilat janë evidente dhe nga raportimet e shumta në forcat lizbatuese. Zoti Qipa, që nga sulmet e 7 tetorit të Hamasit, Izraeli ka bombarduar në mënyrë të vazhdueshme Gazën, duke vrarë me mira palestinezë dhe duke refuzuar thirrjet për anëpushim. Shumë vet, ndonëse pranojnë të drejtën e Izraelit për të vetëmbrojtur, mendojnë se Izraeli, duke synuar të shkatërrojë Hamasin, po bombardon pa kursyer popullatën civile. Cili është mendimi juaj mbi këtë? Për fat të keq ka një humbje padyshim të jetëve të civilëve dhe që është brengosëse për gjithë ata që e shikojnë me kujdes këtë situatë dhe të cilët janë shqetësuar për në fund të ditës për mbrojtjen e jetës njerëzore. Për fat të keq është një situatë komplekse e cila lidhet me dinamikat e zhvillimeve rajonale aty dhe me një konflikt tashmë prej vitesh ndërmjet izraelitëve dhe palestinezëve, të cilët për cilët nuk është e reparë kjo. Ajo që fa ndryshon kësa rade, mendoj se është dhe është rëndësishme të theksohet, është që ka një diferencë ndërmjet palestinezve, nuk duhet përfshirë dhe nuk duhet ngatruar Hamasis, një organizate njohur terroriste për Shtetet e Bashkuara, për Vendet e Bashkimit Europian dhe për vetë Izraelin, dhe nuk duhet të ngushtetohet kursesi me palestinezët në mënyrë më të gjerë, për shkak se në fund të ditës është rëndësishme të ruen mundësit për të gjetur një paqe konstante në përfundim të këti konflikti aktual. Për sa i përket qëndrimeve dhe veprimeve ushtarake të Izraelit në Gaza, janë komplekse dhe ka një koordinim me Shtetet e Bashkuara për të minimizuar sa më shumë të jetë mundshme humbje të jetëve njerëzore dhe për të garantuar deri diku asistencë humanitare për të adresuar këto problematika të cilat lidhen në mënyrë drejt për drejt me një pjesë të popullsisë e cila është komplet e pafajshme dhe mbahet peng në fund të ditës nga kjo organizatë si terroriste si Hamasi. Mendoj se është e rëndësishme nga pikpamja e Shtetit Bashkuar, gjithashtu dhe ka pasur një punë madhe diplomatike për të mbajtur të përmbyllur konfliktin në mënyrë që aktorët e tjerë marrëlinjë rajonale, si fjala vjen Irani, Hezbollahu në Liban, por edhe grupe tjera militante të mos përfshihen dhe çka do të sillte në mënyrë drejt për drejt dhe një zgjerim të konfliktit dhe një përshkallëzim të tij edhe me konotacion më të gjerë rajonal dhe pse jo edhe global. Zoti Qipa, faleminderit shumë që ndat mendimet tuaja me zërin e Amerikës. Can I say me? If I didn't know.